Ky emision përmban vendosjet produkteve. Miqtë të nderuar, përshëndetje. Sot është 1 maj, është festa e punëtorëve dhe urime festa e punëtorëve, të gjithë punëtorëve dhe të gjithë papunëtorëve dhe të gjithë dembelave ku futem edhe unë, se edhe unë kam qejf mu dembelov pak si shpesh. Mirë po, urime paraprakisht edhe festa e Fitr Bajramit për të gjithë besimtarët musliman dhe sidomos për ata që e kanë agjeruar Ramazanin, Zoti ua bëft kabul. Dhe, sot do të bëjmë pak fest. Një, është festa e 1 majit, kemi që me festuna. Edhe është, nesër, është dita e Fitr Bajramit. Prandaj, unë kam ftuar një mysafir shumë special, që unë e du shumë, e kom mik shumë të mirë, është kangtar shumë i mirë, është i biri një kangtari shumë të madhë, me ju, Lisar Peja. Knaqja. U knaqë gjithë. Amin, ja, Rabi, jemi këtu me Lisar Pejën, me mikun tim shumë të mirë. Për ndryshe, jo vetëm këngëtar, por edhe udhëheqës i njërit prej programeve më të shikuara, mund të them në Kosovë, qefe qefe kjo dynja, pikrisht për shkak se doj me bo qef. Ta shtë jo në tukë që gjenë, mësë me ga bënë e kam, e të këmë, ja ku marë dorë. Ata, zemrët. Për ndryshe, visarin nuk e kemi vetë, e kemi me Jetonin. Gjithë për harrojmë Bjamnin, që shëpat bërë Bjamnin? E kom Bjamnin matë mjojnë botë, jeton haqia. Po, ta mamë për ditën e sotit. Për nesër, për nesër. Po, që ashtu, për nesër, do me dhonë për ditën e Bajramit, që është haqia.
A u konë qabe e toni, e toni, a u konë qabe, jo. Halo, kena me shku bashkë. Dikush prej juve o ka qenë, mazë e kam bjemë në agjia, mirë po, ne sot, që të bëjmë qef me Visarin, e Visari, që të ndjetë mirë, duhet edhe me hangër. Sot kemi ftuar një zonjë të shumë të veçantë, e cila jo vetëm që përgatit në kuzhinën e restoranit të vetë, por edhe është pronare e menaxhon komplet restoranin e vetë. E kemi sot këtu Alberta Binçen nga Taverna Greke. Mirë se ka ardhur Alberta. Mirë se vini qeta. Faleminderit për ftesën. Ciao bona e mirë. Faleminderit ju. Për ndryshe te Taverna Greke sa është shkoj gjithë duhet më ulçe që çështë se është qe. Vlojnë njerëzit si mizat. Zgjano bre pak. Zgjano. Po thonë sa më ngushtja që më gjan, po kanë qenë. A bën dhe pak me qu tavanin. Po, për tavanin po, tavanin po. Për ndryshe, ato ushqimet fantastike që i hani tek Taverna Greke të gjithë ju miq të nderuar që i adhuroni lokalet ku ka muzik live, se zakonisht te Taverna Greke ka gjithmonë muzik live, krejt nën mbikëqyrjen dhe nën dorën e Albertas shkojnë. Sot çka kemi na përgatitur Alberta? Sot du me bo patligjon të zi me spanaq. Do me thonë baby spanaq të mbështelë në si sarma. Oshtë me gjiz, me feta djath, përgatitet magdanoz, sos të domates, mos të patligjonit kuq, edhe ve. Shumë bukur. Do të thotë është tradicionale greke, ata qef me bo, mas e vështë si ta venë greke. Po, shumë bukur. Kështu që urime festën e nimojit, edhe dembelave, edhe puntorve, për ndryshe urime edhe krejt ta ishala zoti ka bo këta që ka na gjeru, edhe fitër bajrami. Urime edhe prej nesh, prej meje, prej Visarit, ndërsa ne viski që apo bojmë qëtash? Apo shkojmë po ullëm ju në atje? Jo, në shkojmë ka shosë së gjokë, shtu në pipe bëj samuna. Me lonë Visarin që tash, me qitë su gjukë të apetitit. Dorsëm kjo zhvo. Uff, dorsëm! Po, valaj, që shini Gjakovara. Ani të këshim prej hall. Këshim prej hall, valaj. Edhe veç me samuna kështu, ose tavë me su gjukë. Fasull mërë me su gjukë. Ja, ja, samuna me su gjukë për Gjakovës. Skemna. Ajo tava me pasull me sërsh anaj ka të tova. A, nashta. Po, tavë që grafqe. A, tavë që grafqe, po. Apo, e su gjukje me mishë copë, a? Me mishë copë, po bënë një aqë su gjukje. Nëjse, apetiti ka dhe mishë blumë, kështu që veç na i kena marë që qito, se jënë matë përdërshme, na tritë kena qef me prej hëllë, mishëtin bukë, pak do mëllmesa që aty edhe... Kryp ma do bukë me shëqerë. Kryp ma do bukë me shëqerë. Okej, ne po e lojmë Albertën këtu, ndërsa une Visari po tërhiqemi të këndion përshkak se Visarin kome shti në flok. Përshkak se komja që lu një pjallet të vjetër. Bile, që tu pëtë ves? Hajde. Qka të me thonë Visar pjalla hu shkullur? Ku shkullur, jasë pas në mikur. Më sa më nëjë trurin, bile, dhe ma ku shkullur jo. Hu shkullur. Hu shkullur. Hu shkullur. Ja, ja. Fjalla hu shkullur ka të drejt Visari me vetë diken, me telefon, ndërko, deri sa ne e lojmë Albertën me pregadit, Visari mundet me thirë këndon me vetë, pa edhe mu me më pas vetë, pak qyrën fjallor se kisha ditë, mirë po, ja kemi dhenë detyr vetës që t'i kthejmë disa fjallë shqipe të cilat mund të përdoren, sidomos si sinonim për shembull për një mund të them që verës edhe ti e pak si hushkullur. Belja. Po, edhe unë jam pak si hushkullur verës. Ta shta për aprova pak, po nuk po ta tregoj. Unë e Visari po shkojmë, po e lojmë Albertën. Alberta puna më barë ty. Falemderit. Për qka të duhet? Kjo është diçka që unë e përdori edhe në shpërë, edhe kësha preferu krejt gratë mi pasë në kuzhinë. Oshtë e boshit, grillë se definitivisht mund është për krejt qenet me përdorë. O, shumë bukur. Po më bjenë mirë, për shkak se boshin e kemi partner shumë të mirë. A, edhe unë e nuk e trahtë të jasnjere boshin. Edhe të gjithë ju që dëshironi të t'i bleni produktet bosh, mund të shkoni tek Neptuni që aty e keni nga bile. Grot le t'blenjë, që si grirëse, burat le t'blenjë, asi dëgjuse, mësmi një grot, kur thonjë, ku, ku edhe që ta pëmbynë, që ta pëmbynë.
Që po punojnë krejt, tash e pi blejnë vetë. Mos po lipin prej burave. Apo, shumë bukur. Ok, të lam, Alberta, vazhdo ti me punën tonë, dhe ndërsa unë e visari këndej. Po fillojnë me pregaditjen e patligjonit. Do të të firmimisht po i prejim. I hekim vetëm një pjesë të vogël, që mësë me pas problem patligjoni me ndajtë kështot, edhe fillojnë me prejimjen për të të në gjatësi të patligjonit zi. Duhet me u prej jo shumë hall, po jo edhe shumë trash, për shkak që më pështilja me u bo ma leht edhe ma bukur. Gatova ushqimet e ëmbëlsira plot me dashuri. Vaj flojil, kënaqësi për shpirtin tim. Ndalen i dhimbjet para se të bëhet shumë e fortë. Nalgesines, shpejt lehtëson dhimbjen. Në lidhje me veprimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni fletuzimin dhe konsultohuni me mjekun ose farmacistin. Flojnë, shion më mirë. Me datën 2 maj për festën e Bajramit në hapjen e madhe të Pure Club në Prishtinë, ju argëton këngëtari më i njohur Meda. Për rezervime na kontaktoni në numrin 049-830-830. Miq të nderuar, u rehatuam këtu me Visar Pejën, që ju e njihni tashmë shumë mirë, me ka 20 vjet që është në skenë. Mirë po tash edhe e prisni çdo të diel në orën 9 që të jetë me ju. Këtë kohë, Visar, jemi t'ju shku me repriza për shkak se kemi pak mungesë të ambientit ku duhet të xhirojmë, por shumë shpejt do të fillojmë me edicionin e ri. Këtë e di, mirë po, edhe miqë tonë sigurisht po të presin me padurim, që ta fillosh edicionin e ri, por nuk të kom thirë sot për edicionin e ri. Të kom thirë për shkak se kemi mik, je njëri prej këngëtarve më të pëlqyer, edhe natyrisht se je joni, pik. Ani mirë shumë, masi veç më keni thirë, unë mirë që o marë mi bo për herë shpinë e re, edhe sigurisht që me qëtë studio të re, me shpi të re, me koncept të re të në majë të gjuhës që është vazhdimësie, diçka pozitive, me gjerën nuk ka dështim, kështu që sigurisht që dëshiroj mas pas shëndet, edhe suksese me edicionin e ri në majë të gjuhës. Faleminderit shumë, ndërsa miq të nderuar që të mos flasun e se kush është Visari, ndjekim një dokumentar të shkurtër të cilin e ka përgatitur për ne regjisori Ben Apolloni. Visar Pejë është këngëtar i njohur. Ka lindur me tre korrik 1974, rrjet nga një familje me traditë muzikore. Këngëtari nga Gjakova është i biri i doajenit të muzikës popullore shqiptare Ismet Pejës dhe nënës Bahrie. Prej babait dhe prej traditës së qytetit të tij të lindjes, ai trashëgoi këngën dhe mësoi shumë për të. Filloi të këndoi si fëmijë në festa të ndryshme shkollore, në të cilat u dallua me talentin dhe zërin e tij, si dhe sharmin karakteristik. Gjatë viteve 1993-1994, ishte i angazhuar në shumë koncerte dhe ahengje familjare, duke kënduar bashkë me babain dhe vëllain, Vegimin, në Prizren, Pej, Gjilan, Perizaj, natyrisht në Gjakov. Pas përfundimit të luftës, Visari u zhvendos në Prishtinë dhe shpejt filloi të publikoj këngët e tij dhe duke krijuar profilin e tij si këngëtar. Në vitin 2003, Visar Pejë publikoi videoklipin Ma dogje shpirtin, për të vazhduar pastaj edhe me shumë këngë të tjera solo, por duke mos i munguar asnjëherë bashkëpunimet me këngëtarë të tjerë. Pas bashkëpunimit për krijimin e këngëve të reja me kompozitorë të shquar të muzikës shqiptare si Nexhat Macula e Florent Bushnjaku,
Visari paraqitej edhe në festivale të ndryshme, ku vazhdimisht merrte vëmendje dhe dashurinë e publikut, por edhe vlerësime e çmime nga juristë profesionale. Nuk ju dash shumë kohë që Visari të krijoj profilin e tij si këngëtar, por tani ai shumë shpejt është bërë edhe një showman shumë i dashur për publikun, kur çdo të diel paraqitet si udhëheqës së si këngëtar në emisionin Qejfe Qejfe Kjo Dynja në Radio Televizionin 21. Kjo dynja, por s'ma din ha, dhin që ka. Visari si këngëtar shquhet për interpretimin e bukur të këngës popullore, qytetare, por edhe të zhanreve të tjera. Visari si udhëheqës emisioni shquhet për komunikim të shkëlqyer me mysafirët dhe bashkëpunëtorët, si dhe për humorin e batutat e tij spontane, që secilës paraqitje të tij i jep shumë sharm dhe merr shumë dashuri nga të gjithë. Visar Beja jeton në Prishtinë me bashkëshortën Valbonën dhe dy shotat e tyre, Ditean dhe Heran. Të gjithë njerëzit që e duan jetën, e duan këngën, e duan humorin e mirë. Prandaj, sa herë që duan të ndjehen mirë, Visar Pejen të gjithë kanë në majet të gjuhës. Me fat festa e Fitër Bajramit me ofertën më të mirë nga Shpar Kosova. Qumë është dëshpar 79 cent, krem kuzhine holla 1,69 cent, filipule lezita 3,99 cent, fruta deti dëshpar 3,59 cent, puding vitaminka 15 cent, lëng pjeshke dëshpar 89 cent, domestos 750 ml 99 cent, detergjant i ngurt shpar 5,99 cent, më mirë në shpar. Kjo është storia jetës së re. Jetës që kur zgjohesh, ta jep motivin për ta vazhduar për jetimin. Diku mes mushkërive të qytetit, e freskisë së liçenit. Kjo është Marigona Hill. Thonë se veç një vijë e hollë është mes imagjinatës dhe për jetimit. E plani jonë është të jetojmë në këtë mes. Marigona Hill, prallore. Kjo është fillim i mbarë të dëruar shikues. Fillim fantastik. Por ka punë për të bërë. Me një herë në harkun e ti. E hapi, e hapi. Kjo të tregon se ne jemi serioz. Kjo të tregon se jemi me të vërtet të fort. Inteligjence me të fushës. Dhe kjo është hat-trick. Qka pëndodhë, bëre? Qka pëndodhë kështu? Shikoni si e nxjerri! Shikoni si e servon! Ju përshëndes, si jemi natën e mirë! Po mos më ndoni që përfundon me kaq! Vegiana, për këtë sport! Visar, atë ka livdu, atë ka sho? Po, une tash që përmenë në qefe-qefe, zakonisht kur pojën disa personalitete, e më pysin për këtë stilin, adja, kime më livdua, kime më shohë, në gjithë më thëmë, unë e kom e folë për ju. Tash nuk ka shansë nëse folë për dikon me e shohë. Kështë që dhe Beni të njësë prej bashkëpunimi që kemi Beni, sigurisht që më ka livdu. E ka livdu. Qka nuk ka thonë Beni në dokumentar? Ku është Visari sot, pos në qefe-qefe? Visari sot është në zonë, edhe ka punë, edhe është me një farë mënyre shumë i angazhuar, jo vetëm në aspektin muzikor, po edhe në aspektin tjetër që unë të cilin e punoj. Mirë po, të njëjtën kohë edhe të marrë me shotat, është ajo edhe një angazhim shtesë, kështu që më thonë të drejtën çdo ditë po sjell diçka të re, edhe po sjell diçka të mirë, kështu që unë shpresoj që veç të vazhdoj kështu, me shpresë që ta kemi edhe shëndetin në top form siç deri më sot. Edhe veç mi prit ditët, e kom pas një shoqen pun kur punëshim për para, kur veçim a fardit që shjetë dhe kje për jargjitit dit. Kështu që mirë është mi jargjit dit, po mi jargjit dit në një efektive dhe shëndetshëm. Shëndetshëm. Para se të vazhdoj me Visarin, unë do të doja këtu të ndalem dhe t'ja qoj një dymë puqa, dy shotave të Visarit, se i kom pas edhe ato mësafire në diçka pozijet para 4-5 vitesh, edhe kanë qenë fantastike, tash jonë rritë shotat edhe i dëshiroj shumë shëndet edhe shumë peshqen në shkollë. Ndërsa me Visarin ne tani e kemi, para se me fillu me pytjet që janë 100 pytjet, i do të përzgjedhësh
praktikisht prej 1 deri në 100 mi shkruaj 10 numra. 10 numra. Edhe ata numra pastaj i përmbajnë edhe pyetjet brenda. Ndërkohë unë po ta dërgoj një mesazh në telefon, telefonin e ke me vete. Edhe ta shohim se si do të përgjigjen, duhet t'ja dërgosh atë mesazh, nuk e lexon, po do t'ja dërgosh 5 miqve tu. Vi, sorry. Okej. Qyre bre visar, korespondenca jo në fundit ka qenë zemrën ta kom qu. 10 numra, që apishe? 10 numra. Deri 100. Deri 100. U bon 4-6. Deri sa visarit i shkruan 10 numra, unë e dërgova SMS-in, ne miqë të ndëruar ndjekim rubrikën tonë, Mermë me vete. Këtë radhë, ekipi jonë ka udhëtuar për në Qipro. Ekipi jonë ju mermë me vete dhe ju dërgonë në një shtetë, në Qipro në veriore, ku mund të shkoni pa viza, nuk keni nevoj për viza. Nuk keni nevoj për dokumente shtesë, nuk keni nevoj për asgjë, pos për vullnet të mirë të shkoni dhe të bëni qef në hotelet e Qipros. Praktikisht, Qiproja karakterizohet edhe si Las Vegas i vogël i kësaj pjese të Ballkanit edhe të Mesdheut. Aeroporti i Prishtinës pret dhe përcjell shumë njerëz, shumë udhëtarë. Ata që vinë nuk kanë dallim nga ata që shkojnë, të gjithë udhtojnë. Dhe udhtimet janë të mira, sidomos ato që bëhen për të vizituar ndonjë vend që nuk e ke parë ndonjëherë. Edhe ekipi ynë mori rrugë për një vend që nuk e kishte parë më herët. Me bilet të Turkish Airlines në dorë, mori rrugën për në Qipron veriore, apo si e quajnë popullorçe, Qipron turke, për të vizituar hotelet dhe atrakcionet turistike në këtë pjesë, të një shtetit të ndarë, përkatësisht për të vizituar pjesën veriore të këti ishullit të ndarë më dysh. Mirë po, që të shkosh në Qipron veriore, duhet të zbarkosh fillimisht në aeroportet e Stambolit. Ne që udhëtuam me Turkish Airlines, zbarkuam në aeroportin e ri, atë për të cilin të gjithë thonë që është njëri nga aeroportet më moderne në botë. Kur arrin këtu, me një herë kap linjën dhe vazhdon për në destinacionin tëndë, për shkak se nuk lejohet të fluturosh direkt në Qipron veriore, sepse atë nuk e kanë pranuar ndërkombëtarisht si shtet të pavarur dhe hapësirën ajrore e ka të kufizuar. Pavarësisht kësaj, turistët në 10 vitet e fundit sidomos, nuk hezitojnë të marrin rrugë për në Qipron veriore dhe të arrin për mes Stambolit në Erxhan Havalimani, apo në aeroportin Erxhan në Qipro, për shkak se për evropianët është vend ekzotik, për ne është vendi ngrohtë se pijet çaj rusit dhe kafja turke shërbehet gjithandej, ndërsa për ata që duan të harxojnë para dhe të ankohen në mëngjes, ky vend është edhe Las Vegas i vogël për turistët e kësaj anë të botës. Gjeri apo Givon? po vin, ka dalë, ka dalë. Gjire halkası gibi, hep birbirine yakın. Hipëm në autobus, atë që edhe paramenduam, e përjetuam. Autobusi lëviste në anën e majtë të rrugës. Ekipi ynë fillimisht u zbarkua në Noah's Ark Deluxe Hotel dhe Spa, hotel që me dukje vërtetin gjanë arkës së Noah's, së pa ku asaj që ne imaginojmë. Noah's Ark qëndron në njërën ndër pikat më të bukurat të Qipros veriore. Ky hotel i vendosur 65 km larg aeroportit Erxhan dhe 32 km nga qendra qytetit Gazi Musa, me detin që ka përball, me plazhin e gjatë mbi 1 km, me pishinat që ka si dhe me pjesën e argëtimeve të brendshme, ofron pushime familjare, por edhe pushime vetëm për grup shokësh apo shoqesh. Thank you.
Të nesër me në mëngjesin a gjeti të gatshëm të fillojmë vizitën e planifikuar me aq kujdes nga nikoqirët e kompanisë Royal Cyprus Travel. Ekipi ynë së bashku me një ekip të madhë që kam bledhur rreth vetes kompania Ephesus Travel Kosova, vizitoi 13 hotele, shijoi ushqimin fantastik në shumicën prej tyre, shijoi pijet e ndryshme, kokteilet, jeni rakin, shijoi edhe disa tavolina ku nuk hahet buk, sa për të shënuar se u shijua dhe kjo gjë, dhe të gjitha këto u bën me të qeshura dhe me batuta të mdha, por edhe me biseda të shtruara lidhur me atë se çka ofron Qiproja veriore më shumë apo më pak, se sa komplet një pushim në Turqinë që jemi mësuar ta shohim. Qiproja veriore e ofron veten si të tillë, si është, e bukur, e pashkelur, egzotike, me restorantet me ushqim fantastik tradicional dhe ndërkombëtar, me klubet dhe mihanet me muzikë turke, por edhe hotelet me 5 yje, të cilat ofrojnë zbavitje të ditës dhe të natës, të përshtatura për familje me fëmijë të vegjel, por edhe për ata që duan t'i kalojnë pushimet në çift apo me shoqëri. Hotelet po ashtu shquhen me koncerte të mëdha yjesh turke dhe kazino të mëdha, sa që jo kot Qiproja veriore quhet Las Vegas i vogël i kësaj ane të botës. Pavarësisht se Qipron veriore e quajnë Las Vegas i vogël, ne nuk do t'i përmbahemi thënjes së njohur që ka ndodh në Las Vegas mbetet në Las Vegas, se ne erdhëm të shohim, të shijojmë dhe të tregojmë. E filluam me Noah's Ark dhe vazhdojmë me një tjetër hotel në rajonin e Bafrës, vazhdojmë me hotelin Kaja Artemis. Kaja Artemis është hotel grandios me 739 dhoma, 4 restorane, njërë nga kazinot më të mëdha në Qipron veriore, si dhe ka 4 pishina, 2 të jashtme dhe 2 të brendshme. Është i hapur gjatë tër vitit dhe për ata që nuk vlen se pushimi bëhet vetëm verës, lirisht mund të shkojnë në Kaja Artemis dhe të bëjnë qef si në pikë të verës, ashtu edhe në pikë të dimrit, sepse ky hotel nuk dinte pushim. Punon verës, punon dimrit, ditë e natë dhe është ultra all inclusive. Ha e pi sa të duash se e ke paguar me kohë. Dhe atë që e thash për Kaja Artemis, merreni të shtruar pak a shumë për të gjitha hotelet me radhë që do t'ua prezantojmë, sepse hotelet që pam të gjithë ishin të njëjtit nivel, të pastër me ushqim dhe shërbim fantastik, me akomodim të rehatshëm, all inclusive, ultra all inclusive, me pishina, me banjo turke, spa, fitness, sporte uji dhe sporte si basketbol, volejbol, futbol e tjerë, teatro, performanca të ndryshme me artist, ekzibicionist dhe animator të ndryshëm, me shërbim në dhomë 24 orë, me aktivitetet të ndryshme për fëmijë si dhe pamje që të bënin ta leni grupin dhe thjesht të kërkoni të qëndroni disa ditë duke shijuar pamjet që ofroheshin nga dritaret, balkonet apo terracat e ndryshme të hoteleve që vizituam.
rrymat e ajrit, këto mrekulli natyrore që funksionojnë si një makinë. Ne u frymzuam nga mënyra se si rrymat e ajrit lëvizin nxehtësinë në natyrë për të siguruar shpërndarje të një trajshme të ajrit të nxehtë brenda furrës dhe për të dhënë rezultate të sakta gatimi çdo herë. Beko Aero Perfect, shpërndarje për kryerën e nxehtësisë, ushqime të gatuara në porsosmëri, distributore ekskluziv Neptune. Me datën 2 maj për festën e Bajramit në hapjen e madhe të Pure Club në Prishtinë, ju argëton këngëtari i njohur Meda. Për rezervime na kontaktoni në numrin 049-830-830. Derisa ne, miq të nderuar, kemi ndjekur reportazhin e përgatitur nga ekipi jon në Kipro. Visari përcolli 5 mesazhe te 5 miq të vet. Te kush i çove njëjtin mesazh? Njëjtin mesazh. Venisim me bashkëpunëtorën ton që kemi në qefe qefe me Donën, ja dërgova e Donës, Gjumbalej, po? E cila më të vërtet unë gjithë thëmë me ditën bashkë i bojnë ato dokumentarët fantazi. Shumë të mira. Normalisht Benit, Ben Apollonit, Nipit Ardianit, shoku të ngusht Beratit dhe bashkëpunëtorit tim Astritit. Astritit. Ta shohim tash, po presim me ardhë mesazhet, ndërkohë ti edhe i ke shenu. Mundova më bu pak shëtitjene për njume, a thash më sta bëj si njume atë lotës që dalin ka e herë. Të më thonë 3, 27, 19, 13, okej. Shkojmë me numrin 3. Cili ushqim të pëlqene që nuk e pëlqenë shumë njerës tjerë? Unë zakonisht nuk qes fërtkojde në ushqim, po që nuk e pëlqenë njerëzit tjerë s'ma mërmene, vëllaj, se i kom krejt do gjela që i hojmë tradicionale që nuk jëmë në i karkalesave. Jëmë i jalanëgjis. I jalanëgji, kështu që s'ma mërmene, nuk isha mujtë mi vequna jo. Qysh e dhamë? Këto punën e specave. Qa që bëgjizë me speca sët, qa që janë rritë specat, sa që ka mundësi marrë dhe inspekcionet dhe me talu prej ardhën e pasunisë. Definitivisht. Shkojmë me numërin 13. Qka të ka konsumuar të tërin dhe ende i ndjen pasojat? Po, s'ma mërmenja që kisha mujtë me thonë që më kanë konsumuar të tëri, po humbjet e njerëzve. Ato dimet konsumu, mi po të njëtën ko edhe dush mu pajtu, e qaj pajtim për të forcën. Kështu që e kësha qujtë si konsumim, po të njëtën ko edhe për t'je forcë. Për t'je forcë. Numër 19, cila është gjeja e fundit për të cilën je gëzuar shumë? Gjeja e fundit që jam gëzuar shumë ka qenë suksesi vajzave në fund që t'ashtë i gjyzjetojt. E kanë marrë kretë peshqe. Krejt edhe... Shotat e mija. Edhe keqe ajo që kena punu shumë edhe në shpagu. Se mund pëlqekje që në gjyzitoj në parë, ato ku kemi pasë në gjecje, i kemi përmisu edhe qa ishte gëzimi jam i fundit. Shumë bukur. Shkojmë me numërin 27, pyetja. Qka blenë shumë dhe e te pranë? Në ditësudit speca, thuja. Jo, qfaj. Me ble shumë dhe të proj e di që ëmbëlsirat. Ëmbëlsirat. E, masi jemi të ëmbëlsirat, shumë bukur që na e rikujtoj. Rudi, ne kemi në atë anë andej. Rudi, një mpoq për ty.
Po që dhe për ty, Gjeri, ku me të marru diçka shumë special sot. Rudi, sot na vjen me një recetë tipike të bukur, a la Rudi. Miq të dashur, sot kemi ëmbëlsirën e preferuar të Gjerit, jo po, timën. Kemi me fregadit një cheesecake me shije të portokallit. Mirë, po nuk do t'a bëjmë në formë të ëmbëlsirës, por do t'a bëjmë në këto gotat simpatike të Gjerit, që veç Gjerit din me i zgjedh këto. Krejt që ka na duhet neve për me pregadit këtë ëmbëlsirë është krem djathi, pana, biskotat e bluara, shija e portokallit, gjalpën të cilën e kemi vendosë këtu tash për shkrirje dhe për forcusir. Fillimisht për lëshoj gjalpën që të shkrihet. Këto pajisjet e bekos fantastike janë, edhe shumë shpejt po punojnë. E marim një inë për përzirje të biskotave, se na duhet që t'i masim biskotat. Biskotat i kemi jo plotësisht të bluara, disa të grimcuara, disa të bluara, në mënyrë që kur ti provojmë të jenë sa ma krokante dhe të ne epi një shije aq më të mirë. Për këto dy gota, unë për i marë diku 100 gram biskota. Na duhet që stabilizusin e kremës, apo stabilizatorin e kremës, ta treti me ujë. E përzim me një lukë deri sa të tretët masa. Ëmbëlsirat me krem djath, apo ëmbëlsirat krejt cheesecake përgatiten në disa mënyra. Është në mënyrën e ftoft, në mënyrën e pjekje, disa i vendosin çokoladë, disa si vendosim kësaj recetës cilën do ta përgatisim sot, nuk do t'i vendosim fare çokoladë. Po vazhdojmë me panën. Italmaxin si gjithmonë. I vendosim 200 gram. Do të arrojmë 70% masën e panës me mikser. Në mënyrë që të kemi sa ma shumë volum të pana, pana do të gjithë mund të jetë eftot, të mirët nga frigoriferi. Kësaj masë tani, jashtojmë stabilizusin të cilin e kemi tretë me ujë. Dhe jashtojmë krem djathin. I kemi 200 gram krem djath. Krem djathin e përdorim të brendit Puratos, është Deli Cheesecake. Është me 70% filadelfinëte. Dhe krema është e gatshme. Ka njerë edhe vetën e befasoj sa shpeti përgatis recetat. Gjalpa është kri, kremën për e vendosim këto, nërsa biskotat na duhen. I kemi 100 gram biskota, për 100 gram biskota neve na duhen 50 gram gjalpë e shkrije. I përzim e lukë biskotat me gjalpë, po vazhdojmë në montimin e cheesecake-ut, mas pari i vendosim biskotat. Mënyrë shumë e mirë e përgatitjes në gotë edhe shumë e shpejt, pasi që kur i përgatisim ëmbëlsirat në gotë, nuk është që na duhet kohë shumë e madhe që të presim derisa të ftohet, mund të realizohet shumë shpejt. E marim një pjesë të kremës të cilën e përgatitëm, ja vendosim në pjesë të shijes të deli portokallit, edhe këte mund të gjeni të Korabi Corporation. Vendosim sërrisht biskota. Dhe prap e marim krem djathin. Rafshoj me shpatull.
Lëtë pregaditje si bus qeshim ka pak, që me na dojnë ma e mirë. Dhe për sipër, tani do t'ja vendosim sërisht kremën e portokollit. Për dekor, mund t'i vendosim portokall të freskët, ose edhe vetëm disa copsa të biskotave të grimcuara, pasi që duket shumë bukur. Po besoj që kjo recetë kam ju pëlqy gjithve, edhe keni me përgatit në shtëpitë e juaja, përpos që është shumë e lehtë në shije, në përgatitje, është edhe fantastike edhe në dukje. Faleminderit shumë. Sot kena vendos me njoftu me tre moskitjarët. Rita me shpejtësi, po përgaditëm vëlsiren me karamela, roni si zotni, për kiflen një lëgje në ranë në pratë me shumë dashni. Rozi, specialistja tortës për fëmi, ja bonioni ditë lindje një mrekulli. Moskitjerët vinë nga qendra më e madhe trajnimit të kulinarisë në Kosovë, Korabi Innovation Center. Bëhu moskitjeri i ri gatimit përmes shkollës nga Korabi Corporation. Kjo është storia jetës së re. Jetës që kur zgjohesh, ta jep motivin për ta vazhduar për jetimin. Diku mes mushkërive të qytetit e freskisë së liçenit. Kjo është Marigona Hill. Thonë se veç një vijë e holl është mes imagjinatës dhe përjetimit. E plani jon është të jetojmë në këtë mes. Marigona Hill, prallore. Me fat festa e Fitër Bajramit me ofertën më të mirë nga Shpar Kosova. Qumë është dëshpar 79 cent, krem kuzhine holla 1,69 cent, filipulle lezita 3,99 cent, fruta deti dëshpar 3,59 cent, puding vitaminka 15 cent, lëng pjeshke dëshpar 89 cent, domestos 750 ml 99 cent, detergjant i ngurt Shpar 5,99 cent, më mirë në Shpar. Për ëmbëlsirat mira, Visarti e din adresën, ku është Rudy's Cake, ndërsa... Edhe vizitojmë shpesh. Pa tjetër, pritojnë amre me maru vetë. Pse mi maru kur ti maron ustohi? Plus, me produkte fantastike që i sjellë në tregun ton Korabi Corporation, kështu që pse mi maru vetë? Shkojmë me pytje numër 37, po shkojmë me rendë. Okej. Për çka ke nostalgji, Visarë? Po, sigurisht për fëmini, ma shumë. Nuk përdu më thonë, nështë ta më thonë për i njësa alo për mdogët vetë heri. Po, i rije. Kështu që për fëmini, po, valaj, për atë atmosferën, kur këtë ditë më ugzu me pak seme, edhe kur gjithë shka vogël u kënë dishka e madhe për ty, adit. Tash, jene orë me një farë botë ku për mdogët që ja këna njësë me hupat sensin e gëzimit me senet vogla. E që ajo ma mërmenja që... Do me thanë për fëmiri, atë të mërmalli për na ju shqim të fëmiris, tash po... Po që për shemëll, une nëse hi edhe ju spjegoj shotave që ushqim jam i preferu si fëmi u konë për shesh me qaj. Ato keshin, knjashin me mu të kesh. A une për shemëll, kom dit me bo në sahan, e kom qit qajn, e kom bo për shesh, edhe kom dit ka njerë me qit edhe djath për mi, mi zbukuru, edhe une me për shesh me qaj, unë jam knjash të unger. Tash, unë e kërë transmitoj këtë të shotat, ato veç keshin se do këtë dyqysh që ongër buke qaj. Po, unë e më knjash me buke qaj, edhe ajo mi bot djathin trosha për mi, se të do këtë pak se ma... Si duket kena mu këthyte buka dhe qaj. Jo, ta këshyrë, se pas në këshyrë qaj, sa është rajtu. Mirë, po në basi që jemi të fëmiria dhe të ushqimet, që i preferojmë në fëmirin e natyrisht e kemi idean këtu dhe këshillat e saja se qëfar duhet të konsumojnë fëmijët kur janë të vegjel. Përshëndetje të dashur shikues,
sot po takohemi për të përgatitur një recetë e cila është ideale për periudhën kur fëmijët i keni pak pa qef, pak me grip, pak të ftohur. Është një sup me mel dhe me thirrza, e cila pa dyshim se forcon shumë imunitetin e fëmijës, është e pasur me fibra, me vitamin B, me vitamin C, me hekur, prandaj është një sup ideale për të forcuar imunitetin e fëmijës. Do të na nevojiten gjysmë gotë mel, gjysmë gotë thirrza, një qep, unë e rekomandoj gjithmonë qepën e kuqe, për shkak se është pak më e fortë, edhe shijen e ka më të theksuar se sa qepa e bardhë, një karrotë na nevojitet, hudhra, si që thot populli antibiotiko natyral, e vendosim ujen, dhe për fund do të shtojmë krip, piper dhe tumerik apo shafran indian, i cili gjithashtu është një antiinflamator, është e pastron organizmin nga toksinet, nga ato helmet e përditshme që i konsumojmë ne me ushqime të shpejta e çkado. Kështu që edhe tumerikun e rekomandoj ta përdorni për tërë familjen, për të forcuar imunitetin dhe për të pasur një jetë të shëndosh. Këto supa me këta përbërës zihet për 20 minuta dhe pastaj bluhet, por para blurjes shtohen melmesat. Melmesat nuk shtohen që në fillim. Supa u zi, ndërsa tash është koha t'ja shtojmë vajën e ullirit ekstrat vegjël. Gjithmonë është mirë që vaj ullirit, sidomos për fëmijët e vegjël, të shtohet pas zirjes. E shtojmë një lukë krep, pakës piper, edhe tumerik nuk i vendosim shumë për shkak se e merr një shije të hidhur. Një gjysmë luge e çajit mjafton për tërë familjen. Edhe sa për kuriozitet, gjithmonë kur përdorni tumerik, shtoni edhe piperin e zi për shkak se piperi i zi e ndihmon absorbimin e tumerikut në organizëm. Për këtë arsye, edhe unë e shtova sot, edhe pse kam mundur pa piper të zi, po për shkak të tumerikut e shtojmë piperin e zi. E bluajmë. Vajzat e mia këtë supë e adhurojnë. Kështu që për atë arsye edhe unë e rekomandoj të gjitha shoqet e mia, e sot po e rekomandoj edhe tek ju, që t'ja përgatisni fëmijëve tuaj, sepse është një supë super e shëndetshme dhe mbi të gjitha është edhe e shijshme, edhe jo vetëm për fëmijët, por për të gjithë familjen ja vlen ta përgatisni dhe ta konsumoni. Fillon lumturia. Te ëndrat e mëdha apo te sfidat e jashtëzakonshme. Kur e din që nuk je vet, nga fillimi deri në fund të rrugtimit. Lumturia fillon kur ëndrat e mëdha realizohen. Sfidat te i kalohen e ti je aty për mbështetje nga fillimi përgjithmonë. Me ty, fillon lumturia. Gjoj from Gjirafa Mall dhuron në organizatat bamirse për çdo blerje tënde. Kryje blerjet online, përzgjedh organizatat për t'i mbështetur kur kryen pagesën dhe prano porosini në shtëpi. Vizito gjoj.gjirafamall.com. Ndoqëm edhe Dean, miq të nderuar, dhe po kthehemi tani, po koncentrohemi te Visari.
Numër 27. Cila është kafsha më e dashur për ty dhe pse? E kom thonë edhe një herë, është kali. Edhe arsyeja pse, se me të vërtet kali ka paraqitje. Nëse e sheh kalin si tu ngajt, si tu majt, ai kali fatmirësisht edhe flen në kom. Po. Domethënë edhe mi pa kalin tu flejt, e ka një farë madhështije kali, më duket. Edhe m'pëlqen për çato se të kam rama edhe shërben si mjet transportuese, si mjet ngarkuese. Mi po të njëjtën ku mu gjithmonë ka pëlqy kali veç për ka paraqitja. Edhe është i bukur, shumë i bukur. Shumë i edhe pse mi thonë dikuj o kali, nuk o lezet, po. Po zakonisht për para i kam thonë, po banë si kali, do me thonë është i fuqishëm si kali. E sot po përdoret pak se ashtë o kali. Shumë interesante koka kjo, o kali. O kali. Okej, okay, pyetja numër 52. Kur ke qenë fëmi, cilat programe televizive i ke shiku dhe pse? Po në atë kohë, kur kemi qenë fëmi, do më thonë, nuk kemi pasë shumë kanale, do më thonë, shka kena mujtë nga me po, ku në ajo kohë, prej orës 7, kur filleshin filmat vizatimor, edhe ato programet, ka pasë interesant, për para ka pasë ma shumë programe për fëmi dhe ma shumë programe edukative. Mun kujtohet, tani me ndjeri, për mdogët, zëtëri Abdullah Kajrakdiu, që nuk ka pas shansë me m'ikë ora e gjuhës angleze kur ai ka qenë në televizion. Numër 80. A do të doje të ekzistonin dinosaurët? Paj, më të thonë drejtën jo, se ishim duhet më këthy shumë mrapa, në dim që në vaktin kur ka njëtu dinosaurët, njerëzit bëvakje dhe s'jonkon, nuk për dit ashtë i qysh me lidhë ndryshe, pos që më u këthy qaq mrapa në kohë nuk isha pas që, jo. Shumë bukur, por, me u këthy në skena, kishe pas qef? Si gjithë. A bën një kongull qinake, bre vla me ma këndu? O, me gjithë qef, bile. Cilën? Shege omel, shegull qini. Ku ma gjete që si a di pjallët? Ska lidhe i mësën sëtë dhe të metë, mas nej. Njerë sa të gjallë mësën. A bën unë me kënu me ty? Pse jo, me kënatë si, bile. Okej, okay. Po qohëm i të dytë. Hajde. Falënderoj.
Nisar, kjo është kënga ime e preferuar, pavarësisht që... Mirë Solçinit. Po t'lut, na, pavarësisht që nuk i di. Fjallët, mirë po, Visari e din që mund pëlqen. Shumë posë dhe shumë këngëve tjera që Visari i këndon. Mirë po, tani Visarin, une po e marrë atje, gjaqë t'i rëqitu, hajde Visar. Uff, floka m'dull. Visar, edhe i pyqe. Edhe dyjan. Edhe dyjo, po. Edhe dy veç Visar, u musha frym, nuk ko ka let me kënun s'ken, jo? Gjithë shka me kondicion, nuk ko let as me bu emision. Nuk ko let as me këcy, valla, unë e kom qef me këcy. Por, leja u stahit punën e vetë. Une u përziva e prisha kongën, për s'ka lidhje se bon atë qef. Po, dhe unë jam përzin zanë atë tonë, në qysh? Po, veç ti po të shkon shumë ma mirë se sa mu konga. Ja, ja. Une nuk kom za për konga, ti ke shumë. Provo, provo. Jo, za. E di doda dhe i kur. Për qef, për një fest të këtil, po. Se jo. Shkoj me pytjen 74, numër 74. Cila është gjëja më e shtrenjtë që e ke humbur? Sigurisht që janë prindrit. Si kisha da këtu njona baba, por prindrit. Pytja fundit është pytja numër 99. Qka është diçka që ke bler dhe e pendu me një herë që e ke bler? Spicit? Jo, zëtë, jo. Me ble e me pendu, nuk pëdi që ka mujtë më ndosë se si Gjakovar që jëmë bukur mirë i mas senet, ama ka mujtë me ble edhe mësë më mhynë funksion. Në është ta për një arsy se u konë sezona që nuk ju ka përshtatë, po kërë vakti mi përdorë më ndej vetëm i dure a fati edhe kështu që ka pas rast, po jo shpesh. Edhe unë e kom ble tesha një par vakti, edhe mas një vjeti, mas pandemis, me një 20 kila ma shumë, mas e së mbishin ato tesha. Nisaj. Ani kjo... Po nuk jom pëndu që... Kjo puna që mi hek 20 kila puna tesha. Nuk o dhe kështu. Jo, valla, për mi hek kilat pak si fështir, po tesha t'u falen. I thash, haq shko një zemrat e mija, te ata trupat e bukur, te une do thos kështu. A pëdin, do thos në regull jena. E tash... Ne ende nuk e kemi marrë as një SMS, apo nuk e kemi... Jo, nuk e kemi këshyrë, mundë me këshyrë që t'ashti, së është problem. Dhe më thonë, bashkë i pasa marrë krejtë. E i ki marrë krejta? Po, valaj. 5 mesajët ka marrë krejta? 5 mesajët, faliminerës për shoqës edhe për shoqëve. Ua, ja, ka dalë, Visar. Para se me i ledzu mesajët. Para se me i ledzu mesajët, na do të donim edhe një kongë prej teje, edhe pas taj vazhdojmë me mesajë. Me gjithë qef, bile, me gjithë qef. Cilën kongë? A, une kësha knu të ashti ku ke rrushe, ku ke ti. Piknojmë rrushes. Rrushes, okej. Po i këndojmë rrushes, rrushë që ja ka qenë në Qipro, po s'ka lidhje. Ka bo se fa. Ka bo se fa. Oh,
Fide e para në tryezën tuaj. Në vreshtat e fshatit do të mblodha unë ty. Ja faqem pjan lëng me shumë cilësi. Për plot vitamina e shumë lloj shmëri. Si ja faqem pjan jo nuk i. Shije e për kryer që bën mrekulli. Për çdo ti, ja fa champion pi. Healthy dish cooked with steam. Like a Bosch. Veggie time, it's a dream. Like a Bosch. Mix and mash, vacuum food. Like a Bosch. Make it last, perfect mood. Like a Bosch. Perfect fry, fish or meat. Like a Bosch. Nothing burnt, all meat. Like a Bosch. Jetoni shëndetshëm si një Bosch, me shumë zgjidhje për një jetesë të shëndetshme nga Bosch. Tani miq të nderuar, po kthehemi te mesazhet e Visorit. Mesazhi i Visorit sa për informacion, ti se ki lexu. Jo, çfarë është kjo? A pe lexona? Mo bre mos e lexo? Jo, pa lexu ti jo. Përgjigje. Mesazhi që Visori ja ka dërguar miqve të vet është: "Judge, më duhen do pare hua." Jam ka du me i mbjellë jo këtë, se ta shverës po ankon gjinja se po bëj shumë drit i qorova, aman po ma qarën. Ku ka një shfarë si përfaqën, vyn mu me mjellë, kësë pështirë që t'jep kësh pare, o, përshëta. Jo, që përgjigja parë më ka artë prej dostit, prej shokit, prej beratit. Beratin e kam shok, pi që di për vetit, di dhe për beratin. Aje ka shkru që Gjaj u kry, e para është sa të duen hajde merri, halal, ku ta ki dostin, ama e dyta ma jep ilaqin e Gjakovarit, thëtë si Gjakovar që jemi, hajde në Gjakove shkojmë në Renik, e shtin e kryte në mel, se të darlin flokt, kur të dush hajde, s'ki, ne që kjo, ma ka japë edhe një opcion që mundet me japë partë, po mas po a i provoj, mësë me japë. Po, s'kishte qenë Gjakovar, mos nuk t'kishte dhonë edhe një ose dy opcione tjera. Që një përgjigje që vjen prej Donës, e Dona e pa të përgjigjen që si një shqiptare apo kosovare mesatare, thotë gjash ma lirë nga bjen mi u bletë do syza, njerëzve do më thonë, se sa për si përfaqen që e komune nuk kom parë, për dhe të vesh muna me ta mbulu gjysën e kokës. Kështu që ma mërë menja që një investim kësisoj e komi qitë në haldostat. Ani donë, edhe gjysë, gjysë ti, gjysë aje, kështu shkon njerë. Ja boj me filter, me filter ja boj. Tu arnu, prej Benit, po? Prej Ben Apollonit dhe shokut tonë përbashkët, thot gjash t'ja paret, por me kush që nuk i mbjell flokt, se ma mirë, ma lirë me bje me bat drit, ti se rry ma që shosht rajtu. Për që ato nuk i shërë t'i qela me vërvalë. Bile dhe qëto se qëta reflektuar, këni mu i gjysën mjë shru. Dhe gjysën! E më vjen edhe prej Nipit, prej Ardianit. E, Nipi ka këtë regu i sinqerë të daj, me pas pare shkoj prej flokët e mi. Mu kanë rrisë shumë, e më bosë i arush, edhe tjetra, kom dëgju që duesh me prit 13 satë aty, kur të shkon mi mbjellë, e ti nuk mundesh më naj 13 orë pa levizë. Që ta ban Nipi dertin, ta ban Nipi dertin, po të njëjtën kuopshtë, në dhe gjepin, pëse jo? Po, normal. Kjo një përgjigje shumë, shumë gjakovareske. Dhe me këve ta qanë halin, po dhe të njëjtën kuopshtë, ka zonë që Zosit ta bëf qarë. Ta bëf qarë, bashkë. Prej Astritit, prej Mikut, vjen të lej flokë të gjashë se krizë është. Së pëdalin partë për patë ligjone avoj e tomële naftë,
e ti përdo me më ndrejsh flokët, po thotë ndrejshin një herë filterat, mas në i boj ma ndrysh. A një cita u bo, a më ndrejsh bësh filterat edhe bojlerat, arse, u met kjo, ja dyat ja heq. Nesë i falendrej shumë. A nashta i ndreqim, nashta si ndreqim. Klutëm, ama më rëndësi që qarën ma bun. Ta kanë bun krejt. Me pare jo, veç. Ama krejt po thoi reqisht të qyshje. Krejt e më fanë parë më slip. Lop, lupi, po parët jo. Parët më slip. Bile edhe s'kisha mujt me të para me ndudë ndryshe. Ta shpjo të regoj një gjoje që në ndodhe një natë live tuk këndu në tavernë. Qëlloj një pronar i një kompanije që mjellin flokë. Edhe më të vërtet ishte shumë humor sa i prej se shumë u knaq, e ofroj mrena natës, e ofroj ofertën kush vjen prej mësafirve që ka nevoj me mjell flokë, për hotërt atmosferës sonshmit i ka tha 20% lirim. Edhe une normalisht pinguci thash nuk je ka di që une me jetoni një atë gjakovës, ti knojmë thash edhe ja dy kongë ti i kalon 40%, nuk nalësh me i zetë. Po, ma shumë u bona a zerë, thash, ka të më thonë, kur nuk jena fakli, thash, kur nuk më shkon me anë, jam i mjellë flokë, bërë, nështë ta kësha këqyrë, mi shpërdzuj 100%. Kështu që, ra kunga jonë, e apo në herin disa mështëria të që ishën, edhe më të vërtet, ka pas asë që jënë paracit, ama ke shumë interesant se mu më boni përshtypje. Do më thonë, qash mirë ka lej personajë që ishën gjendë me jopë lejmë vëq për flokë, kështu që une mi mjellë flokë si kësha mjellë kur, për të njëjtën arsye se jo më ti pato, edhe nuk di çysh kisha shumë me. A më thuaj me majt kran? Me majt kran, fen, shampon, krejt tona zeza po. Ta E tash ma kujtove punën e shamponave dhe ma kujtove që na duhet me shku te Alberta atje me pa kaosht se shamponat e syne mbi çaty i kemi, gjojun e shampon edhe për ty. Dhe mi bo pak ma të pajëndërshëm, se të më shojnë në njërë. Po, të shojnë në njërë. Edhe këtu e përfundojmë bisedën edhe SMS-at i përfundum me visarin mirë, po nuk e kemi përfundu edhe lojen e fjallës vjetër mirë, po këtë po e lëmë kur të shkojmë të Alberta. Ushqimi është traditë që lidh familjen bashkë ndër gjenerata. Ju lidh me vendin, me tokën, me kujtimet më të bukura. Appetit Group ju pasuron sofrën tuaj me produkte mishi më të shijshëm, me një traditë të gjatë ndër breza. Tradita vazhdon edhe sot me produkte të freskëta, nga gjethi i rritur në ambient malor me ushqim natyral. Shijoni produkte tona që së bashku ta vazhdojmë traditën. Me shumë shije, me shumë apetit. O lule lule, o lule djeli e floj, se unë me ty, se unë me ty boj mrekulli. Gatova ushqimet, e ëmbëlsirat plot me dashuri. Vaj floj, kënaqësi për shpirtin tim. Këqyre bre, Visar, qyre që ka paq lajis. Aha, thash që këqyre bukën, bukën, si këqyre pëpi, ha! Valaj, ka... Ta shi kishti në furë, a? Po, ta shi në furë për 10 minuta, edhe më ndej. Oke, okay, ta më ndej risa ashtu, që këtë dhja së, e gjizë me speca mërë me bo? Jo, thash, mëspë lakmojnë këta qeni jo, gjizën me speca nuk e bojnë këta gjeri, kur kanë dikon. Se kur e qojnë krytë naltë, ma ndeja shë su gjukë në të utere, kështë që ma mirë. Qysh është trajtu speci, me boti gjizë me speca, që të ashtë e? Gjanë thoi një kjera nëjtë të ndiri. Do të da në qyrë prej orë, vjene pasurisë. Po, paloj, të vinë ata i spektuarët për masë. Pasha, 7 euro kila specave djekës, nuk o bomo me ongërë.
Jam u s'ka gjizme. Qakovoj, mate janë gjizme në sfesa. Po kjo gjellë e moqme. E moqme dhe jalan gjitë. Qitash të metë mo jalan gjitë, qitash duhet me mish me hongër. Vesh prënjarë të pumpave të benzimit ishin të hongër. Vesh gjiza është lirë, se djathit me blinë nuk o lirë. Mu më therën, tash s'po thonë të prej kujtë, që e mërë shadjathin, thamë vi me keshardhje, thamë për ju të regojë, thamë shadjathje është bo 6.59, nej, se s'është më rëndësi, thamë jo nuk po marë më djathë. Po shkoj po blinë mishë. Edhe ljokë që ndë asë drua, pëshë? Po, thamë po shkoj po blinë mishë, thamë, a i njën veti, thamë 6.60 djathje, ku kini paju, edhe 3 euro ishtan edhe e blinë 1 kilë mishë edhe bilen gihën mirë. Ta mamë, shto, seriosisht. A po shë që ma mirë është në bërmishtë? A, me Ukrajinë! E, nuk e dijet a Ukrajina, pëse se pinë e më rriti longur? Jo, po pepi stash. A, që tash, e ki kiri... Pa, e kom kri stash ti, u pastru, se duhet me u pastru. A, të pëlqynë të nxirët? Shumë, besëm që deshta me ju pytë ku i keni marë në falë, ta kom kri shmë stani. Të madam Koko. A, po, a, definitivesht ata janë. Të madam Koko, të madam Koko, ndërsa ne... Miqë të nderuar, dhe irisa të piqen ato, për një 10 minuta, une me Visarin e kemi pozicionin këtu, për shkakse. Riqeta ka përfundu, Visari duhet me përzgjedh një dhurat për Albertën. Mirë po, fillimisht në theqis nuk e din që ka du me thonë hushkullur, po e pa të rastin me thirë edhe me pytë. Kone pyte? Veç për të ka zërë dishka se ku ma afrove që të thash me se ka do ma jepë në shampon për flokë, po mirë kokë. Thash pa hime, du me thonë gjerë visuar. Ja shonë grus bre me volumë. Grus, grus. Një shampon ka për... Që edhe kjo është... Një shampon për flokë, thash veç për të thotë visuar për të jesë kjo. Që për grunë të onë që. Shpilo që tu jere. Po, një që shtupi a japë edhe Albertës. Alberta këto halon po e përzgjedhë. Shumë pa i berit. Visari dhuratën. Qështë në zera dhuratën më gjerë. Taverna Greke është një drasë që na e servojim specialitetet greke, do me thonë, prej në tavernë. është e përdorun, po pikrish për që ato deshta me të adhuru me pas një kujtim prej tavernës. Shumë, shumë falemderit. Nëse e servon ushqimin të bjen men për mu ose tavernë në Greke. Shumë falemderit. Me qitë tabake. A, e tabaku t'jo mune fortë. Une jam e seneve që i hohën këtu. Po, t'lutna. Falemderit shumë edhe po më pëlqen që është e përdorun për shkak se e di që njerëzit kanë bo qef kur ka shku kjo në tavolin. Kanë bo qef breja, ki pa bre qëfar ushqimi kanë bre. Po, valaj. Për qatat, unë e ti ma shpesh duhet me shku të taverna greke. Ma shpesh se që shkuaj ma? Po, valaj. Për shkuaj për rrima tje krejt. Dyher njom. Den, baram. Visari e Deni ka përjetu, në ka dhonë knatësinë dhe me finurë. Fatjetër, fatjetër. Edhe i madhe Gjeri, babi i Visarit. Qito po e lotë ashtë qito se këtë tek ka me të dhonë dhurata. Ku shkulluin? Po. Ku shkulluar e veta një shok temin Gjakov që kërëm një bërat. Po. Ajo është asi Gjakovalije i moqëm. Shakëmër. Tha, këtë rrë gjithë ditën e gjithë një matën rrugëve, tha, enda cak, pithojshin. Dhe me këdheres... A e dita, une a dita? Ani dhe ndacak që jam, une me kjerë heci. Edhe pëse është rajtu njofë të skolidhje. Skolidhje, ama, e në shprej qytetit në qytet, në përdarsma, në përneja, kështu që... Kjerë ka pun që ato ditë. Pa tjetër, edhe shqyr që ka pun, ti harrojmë që to vitet e pandemi se kënë të merë. Une të ashtë me zjedhme. Hajde përgjide një dhurat për Albertën. Pa dhe që përim që naj ma përfunde se gati kërim shef këto makinja, po pa më falë, që i mora dy. Po ja japim bre dy? Ja japim dy? A mi qele dhe une? Qele. O, zdilek! Edhe viti. Edhe viti. Do me thonë, ka me marë qarë shofa të o zdilekut. Qërë bre, zemër bre. O bre, këqy bre. Këqy sa të mira janë. Qërë, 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 qërë. Këqyre, edhe në gjyra mu shtarë, ti për e mirë. Falimderit shumë, shumë falimderit. Edhe viti jonë, po, viti jonë suplemente, juve që i rrini mrenda të në kohën kuzhinjerave, ju nevojitet vitamina D, edhe... Ikzofsh. Falimderit. Nështë ta këto multivitamina, ta?
Po. Vitamin i hek rudha. Me hek rudha. I sjellim edhe ato që i hekin rudha. Me hek rudha. Për mu hek rudha duhet edhe vitaminën B komplekse ato. A din të ata relaksojnë trupin edhe po. Edhe nuk të shtin mu bo nervaz, që kur bo është nervaz, me zaj kryon edhe rudha. Me shanë për flok s'ki kështë, jo. Jo ka. Nej volum. Nej kështë. Me dhitë volumë. Nej volum. Nej sen për... flokët e tuja nuk e di, por e di që me 10 maj, miq të nderuar, është një seminar për floktarët në përgjithësi, të cilin organizon MAC Cosmetics, futuni te Synebi Kosova dhe te MAC Cosmetics Kosova, aty i keni të gjitha të dhanat lidhur me trajnerin që vjen nga Italia, Giovanni e ko emnin, lidhjes kom qyshe ko, mbi emnin, ko është njeni... Po, të kush ka doje. Po dhe, ose ka e ka tezen. Mirë po, e di që është njëri prej trajnerve më të mirë për prerje, sidomos, për fenirim, për ngjyra. Është fantastik. Të gjithë ju që keni dyqane të floktarisë, do të ishte mirë që të shkoni dhe të mësoni modelet e reja moderne nga ai. Ndërsa për visarin, na visarin sot e kemi ftuar këtu për shkak se... E kemi mikë shumë të mirë, është këngëtar fantastik dhe normalisht është edhe yllë. Pra ndaj, gjithmonë e kemi në maj të gjuhës, e sidomos dy vitet e fundit është maj të gjuhës të gjithë njerëzve që e duan këngën e bukur populore. Me qefe qefe kjo dynja dhe ne të kemi në maj të gjuhës se e yllë. Jo ma. Je, valla, visari. Urdhëro, kjo është dhurat. Ku ka shumë e bukur dhe bashkë më përqenë Gjergjefi. S'pas nga po amati. A nuk i po amati tash? Nese me punu në goblen, s'kom punu kur, po bile kom papër. A ma gjizë me speca din me maru edhe leqenik din me maru, këto e kemi vërtetu edhe. Dhe në zbritin e qmimit gjizë me speca harën. Ndërsa, miqë të nderuar, këtu, ne të tre, duhet ju themi, faleminderit shumë që keni qëndruar deri në këto momente me ne. Ju dëshirojmë një fest fantastike të një majit. Ndërsa të gjithë besimtarve musliman, urime festa e Bajramit. Shmet
dashmi dhe hala unë këndoj për ju shumë. Përfundoj edhe pjekja në fur, tash po e nxirim. Kjo ishte receta për emisionin më të mirë në majët gjuhës, do të tëtë patligjoni zi i mbushur me spanash, djath, gjiz edhe sos të domates. Kush ka qef, bujrëm në tavernë në Greke, dhe e shijani këto tamam që është duhet.